tani do të kalim ke një historire derire. Një shoku jon. Na kishte premtuar që s'do pide më. Nuk do pide më se i bot dom. Dhe gjithmonë kur shkon në lokal thoshte, më tha gruaja marrin 6 me pi 2 gota apo marrin 2 dhe me pi 6 gota. Gjithmonë gjithë ato 6 gotave. Atë. Ndijeni pak e kena xhiru me dorën tonë me celular. Jepi. Orë, ja. Ro me shot. Oh, pa durm nuk e. Po çka na the djemër plak? Edhe me po djem nuk e, ha? Këtë ngre për shokun tim. Po, pra, këtë. Këtë për sa një kopër. Okay. Ja, kjo. Edhe i erdhi në kjo shoqë boshë gjiria, ha, dhe gëzuar. Okej. Okay. Ja. Edhe pika si librit. Ha? A e di gurmaz duk. Skalon me me gjiria. Ai te kur. Po ç'bën këtu, më po ç'bën këtu më. E thon pastaj më kafshoj qeni. Po normal të kafshoj qeni se qeni s'di ç'o ç'bën. Po të bleu i Zoti, të bleu që të ruash shtëpina, baktina, ku të gjon. Po më ndi vetë për të pire ke mërë për... Djerim video në TikTok pas e qeni që bë mjau. Po normal që do për mjau, që vini për qenit. Po pa mezë... Qeni kam po qenit për ta gjiru i qik. Po sa të për pa mezë, për pas fat fare... Ako do me di dhe... Po se ka dhe i pamje... Pas të në shocave... Po në i salqiqe të vogële, në i gjot vogële të vogële... Morëm qaf qeni në shkret. Që që po qeni, bardhëzi, prisikletit. Shife. Se ka për i shokun e vetë. E pi për i shokun e vetë. E ka për i hadhët tjetër, e?